Shpirti i përditshëm i protestës. Shpirti i përditshëm i protestës është me gjithata që prekin padrejtsinë dhe pabarazinë para ligjit. Me të gjithë qytetarët shqiptar që nuk mund pranojnë që në krye, në funksionet më kryesore, të jepin lloj-lloj njerëzish spekulant. Me diploma falso apo diplomat blera që kanë blerë vendet e punës, individ me rekorde kriminale. Në protest të përditshme të shpirtit, janë sot të gjithë qytetarët që shohin se si qeveria të kërkuarin e lënë të livadhis në mes Tiranës me armë dhe me bandë, e të vrasë 4 njerëz në mes kryeqytetit, vetëm sepse ka mbrojtje politike. Vetëm sepse ligji nuk është i barabartë për gjithë në Shqipërinë e Edi Ramës dhe Ilir Metës. Opozita nuk e ka krijuar këtë protest. Opozita nuk e ka ndezur flakën e kësaj proteste. Por ne duam të bashkojmë shpirtin e protestës përditshme të shqiptarve. Ne i bëjmë thirrje shqiptarve që protestojnë çdo ditë të bashkohen